pjesën gjenere Feromi si Lezhë Njëshi, që është zona, një nga zonat e rindërtimit e Lezhë. Tu janë tre palate. E përshet të njëshë fundi gjenereve të shembjes, shembjet kanë qenë shumë të njëra. Pjesë kemi filluar me pjesën gjenere Feromi si Lezhë Njëshi, që është zona, një nga zonat e rindërtimit e Lezhë. Tu janë tre palate, që janë pjerin 184 familje, 184 apartamente, pra. Dhe projekti tjetër është projekti i infrastrukturës, po nësoj që duke të vizitajnë dhe inspektorin më pasë. Në përshet të njështë fundi të njerëve të shembjes, shembjet kanë qenë shumë të njëra. Sa valla janë? Tre kështë? Tre. Po, i do grupohen, duke pas pasur se infrastrukturën rreth lulishte, parkingu dhe gjona do bën me tjetër model. Po, ai janë tre module. Do të tre module. Po, sa është nevojshme të bësh tani në ato vende një dhe pallati këtij modeli. Ai vjen në projekt të infrastrukturës. Ai çaj çaj çaj. Ka gjitha pësirën? E kjo kjo janë mësin që të lirojnë dhe apsirat urbane për e saj. Në mërë që të shfridzohet për pjesën tjetët të infrastrukturës. Për edhin e keni për gjithë të restaurinë e përgjithë? Absolutisht, gjithë e kemi të një bërë gati dhe të shumë shpesi dhe punë. Në mbesoj unë me ritmi që përresin e projekter, në janarë të imoni punë dhe se kalve. Po, pa pjetë, janë 5 projekte që po 6 projekte bile me bashkë me dy shkolla, sepse ashem edhe konvikti i shkollës profesionale, ashem edhe shkolla, gjithë ka Siroki, janë tre palate këtu, ashtë infrastruktura e palateve, janë investimi në përcimi strukturore dhe në lidhët e përbarë. Pra, është një kompleks që bëhet me njerë dhe që tjeti merët në dorë në një fazë në mënyrë të në fazë në mënyrë të strukturë të ndruvarë. Se fakt lagja dhe tiri, ja, kjo që jemi këtu, e të palladet është lagja më e vjetër, të palladet kanë degradu me po. Êshtë ajo... Po biti një procedur prokurimi, apo se shkru? Po, po, po. Mirë, mirë, mirë. Kërë ndërtimi tani, plus që janë edhe dy projekte të fondit zhvillimit, që vinë rikualifikim urban të lagjës Bregu të Dri dhe në rrugën e Lalmit të Ri, që kujtën të lagjë ka fondit zhvillimit dhe Lezhë futet në një ndryshim radikal, sa me fondet e rindërtimit, sa dhe me investimet e qeverisë në përvejt fondit zhvillimit me rikualifikim urban. Ka Lezhë njerë njerë me, një kemi edhe një donator fondacion nga Kosova, jetimet e Balkanit. Dërurin Edi Kasarati, i cili nga arë në ndim që në momentet e para në pak dhe me shumë në pak dhe ushimore me këshu, dhe bëje 20 hyre, 16 janë këtu, të një palat në qendër të Lezhës dhe 9 hyre të lagja, një lagja si për... Shumë për ndimit. Në arë gjithë të kuon pranë, vëm ka qenë një palat i degradum komplet dhe dërmeti i kërë një qasharitin e pasaj akomodum dhe familjet dhe sot janë takë... Tu ishte këtu palati? Ishte palati. Ishte nga ato? Tu ka qenë ishte degradum komplet dhe u qarë. Ka qenë këngullje pjerinit që bashkunojnë me fondacionet. E përdiqme, ma dhe deri ku bëmë marveshë. Dhe di, më nga këtë gjojnë një këtë këndime dhe shumë këllim deri, shumë respekt. Lili nga ndimu, jo vetëm për këtë, ka qenë gjithmonë pranë nesh të tërmeti me pako ushqimore, jo vetëm këtu, për dhe këtu, për në Lezhën e ka drejtuar edhe kuksin në shumë, një veçantë selektiv. Shumë respektive. Shumë respektive. Shumë respektive.